E kuptoj. Okej, lidhemi me Beogradin. Është zoti Gerti Bogdani, ish deputet i Partisë Demokratike. Zoti Bogdani, përshëndetje. E thashë më herët që jeni pjesë një konference për siguri në Beograd. Por do doja një koment tuaj si politikan, si njoh shumë mirë I çështjeve ndërkombëtare të rajonit. Asaj çfarë ndodhi në veri të Kosovës, por dhe asaj çfarë ndodhi në Beograd me tubimin, se ishit dhe ju pjesë. Ishit pjesë fizikisht duke parë nga afër, jo se morët pjesë tubim për Vuçish, që t'jemi qartë. Jo, po nuk ishte vetëm tubimi Vuçishit përcaksuar, kishte djeshte tubimi opozitës serbe, pra Vuçish kishte tubim të premten, që duhet të thëmë ishte shumë pak se opozita serbe, ndërkohë që është opozita që ka rreth 4 javë që proteston në këtë sens. Që situatë interesante edhe në vetë Serbi përveç faktit se çfarë ndodhi në veriun e Kosovës. E kuptoj, por një koment I juaj zoti Bogdani për atë çfarë ndodhi në veri, pra, sepse patëm reagime, do pyet zotin Shale për reagimet ndërkombëtarëve, të cilat në fakt na kanë habitur dhe ishin gjithë në unison kundër që vendimit që veri Kurti. Shiko, për vendimin tim reagimet ndërkombëtarëve nuk janë për të habitur në këtë rast. Sepse janë të investuar të mërësi shumë në qështën dialogu të zinë dialogu të marveshe. Dhe përmëndimu tim reagimi I prezidentës Osmani ishte shumë korekt, pra diska që e mbështeste këtë iniciativë, por duke thënë dhe duke efektuar faktin që duhet koordinuar gjithmonë me partnerë dhe me aliatët, sepse Shqipëria dhe Kosova, aliatët më kryesorë, kanë shtetë bashkuarët Amerikës dhe pasaj vëndet e tjera të bashkimit Europian, dhe hapat duhet jenë të koordinuar. Tani, ka dhe një problem që në momenti që bojkoton zjedhjet, dhe në Shqipëri e dim shumë mirë këtë gjë, nuk mund të lesh zyrat bosh, që që vendim I rëndësishëm I qeverisë Kosovës, por duhet koordinuar. Dhe në base, në një kohë, mund ishte në një kohë tjetër pak më ndryshe, sepse në këtës të moment është I jep deri diku dhe një farë mbështetje Vučićit në Beograd, nërkohë që ai ka opozitën me shef duke I protestuar. Dhe kur rriten ndjenjat e nacionalizmit, rritet popullore.